Sa filloi. Qemali mori makinën e atij Atakanit japi fund, tha e futi në i rrugicë sa dhe. Atakanit? Po ja me let Atakanit dje më se pe? Po pra, po si ku po i hapë të Atakanit? Po, ta mbyllim të punë, tha. E mori, gjyti prap me leve, qoj makinën e futi në rrugicë, nuk u di qa bëri. Erdhi, këthyre mori këtë dhe iku në makinë. Bir daha görüşemeyiz sanırım. Malum annem benden pek hoşlanmıyor. O benim annem değil. Nasıl? Ben gerçek annem değilim. Ben yetimhane kalıyorum artık. Güzel. Yani güzel değil tabii. Senin için üzüldüm. Ama bir yandan da sevindim daha rahat buluşuruz diye. Ky është ai pra që kur vodhin dyqan, Ira, ha? Mori taj që me të bluza kjo, njëra kishte alarm, se ishte pak kjo. Kur doli era alarmi, shkoi burr, hape çantën i gjeti bluzën. Po kjo ç'është i tha. Ne yapacaksın bu kadar? Kur ky ishte atje erdhi hyri. I tha, më fal pa fajin, tha se kujtova se kishte paguar, kthen ka se paguar. E pagoi, pi një kafe, i tha, ku kesh nevojë? Ku kesh nevojë për ble rroba gjella, jam una. Po e qoj të shtëpia e pa ajo. No, che mai fai il carantino. Stanno vedendo vecchio?